Gambeta dhe graniti pa përgjigj. Një operacion e kësha bon. Unë nda përgjigjë. Një, në fakt... Shumë miru qëtë kjo tema, që tema e... Ani buz të s'kam hes të nalë, po jo, se kështë hunën, ashtë e kështë a bon. Jo, në fakt, që kështë ndryshunën, nëse flasim nga aspekti profesional, është ato 3 sekundat e para, kërë t'ja njësë emisionin, me mujtë vëqë me hekat friken, se i kam 3 sekunda te për të vështirë, i ka vetë më ka thonë që është problem shumë me hek, si do mësë fillim kër i këna bo provat, më ka thonë që ka dhe njerës që me 10-15 vje provojë dhe s'ka mujtë me hek ato 3 sekunda, po që ato kësha po të qenë me ndryshu, nuk e di që është mujtë me arrit me ndryshu, kështë që për shpresoj që veç mujtë me... Me përvojtë për ndërsa dhe jo në disa teknika që njifën... Ka njerë e përdore atë teknikën me marë... Frim që shtë njerë fëqeshëm, edhe mi hanistani. Edhe mi hanistani emisionit, po prap e ka atë 3 sekunde, janë izdora më drirë, dhe sa të bëj pyten. Stash që në karo ashtu edhe live edhe gjirime, kom vrej që live e bën këtë dvetën. Sa dhe që mund është për shambull gjatë verës, edhe pse kom qenë gjithë ditë bashkë me Lyrën, a emocionin fillim që me thonë gjithë shka perfekte, pa gabime, e sa në dyqyshu dredhë shre tepër. E kur t'jetu gjiru, e din që adin mund është me prej, me fillu pe fillimet, e live e ka që t'punë, që po mje keqë. Me gjirime, po. Se jep këtë opcion, se... Jo, live është shumë a mirë, o zëtë, kryet gjithë shka në regull, ashtu shkon me rëndë, e gjirimet jam pak si... Keka, ti personalisht live apo gjirime? Live, dhe më thëmë. Live edhe pas kënar, është të mi pas vish 4-5 senet shkrume edhe të një ty pa ty bu. Qashtu edhe misafirë të një... Spontaniteti, po. Misafirëve diqë shmjo e i këtrejmen se i pës diqka që se kam prit kur. Në emisionet më nxjesit më herë, kur heke mësafiri në studio, në klan kërë këm pas, edhe ty hi në studio ndike mësafiri, po nuk ndike mësafiri esh, po vishu shike. Edhe muzikë më prapa vi, mikrofonat e nalën, i tregoj shatu një, mikrofonat e nalën janë, ty hi, sarja e pësha dorën, më nxjesit të isha mirë mrama. Edhe ta isha ta, haloj i thë mirë mrama, po këtus, para se më janë i zhirime, të një shlironë pak ma shumë. Kër ju thush mirë mrama, ta që ditën, që ndodhi, keshin, publiku menojnë që ja kalzova në i fore, edhe gjithë më mësafiri për 6 vjetë, i këmë thonë mirë mrama. Vesh njërit më do këtë se më do këtë shumë ingurë, ta kena i ministrë, as dishka, kretve këmë thonë mirë mrama, kretë kanë kesh, edhe kër kryjë të intervjisa, thonë më harumë që patë kamera.